U bën bashkë për një krim të tyre. Gratë e Lidhjes Demokratike të Kosovës po shënojnë 30 vjetorin e themelimit të forumit të gruas. E kësaj radhe ka një mysafire të veçantë. Ish eurodeputetja Gjermane Doris Pack të shtunën do të nderohet me mirënjohje nga i pari kësaj partie Isa Mustafa. Këto ajo për para se të fliste për suksesin e grave, bëri thirrje që kosovarët t'i lënë anash problemet me Serbinë e të jetojnë të lumtur. Politik. Problemi gjithmonë është politika. Shumë politikanë në Serbi nuk u treguan qytetarëve të tyre se çfarë bën në Kosovë. Edhe ju lërini problemet anash dhe jetoni të lumtur. Ndërsa kur foli për gratë, bëri një krahasje me vitet e 90-ta. Për herë të parë isha këtu në vitin 1991. Po në atë kohë nuk ishte shumë gra, në të torë isha prapë për të mbështetur zonjën Osmani, ku mblodhën mbi 1500 gra. Kjo të regon që keni dëshira ashtu sikur ne që të shkojmë për para. E pas fjalimit për gratë e LDK-s, radha i erdhi ndarjes e mirënjohjes. Mustafa tha se kjo është shenjë falenderimi për ndihmën e dhënë në Kosovë për këto 3 dekada. Një bashkëpunim të shkëlqyeshëm, edhe keni mbështetje të madhe që ne kemi pasë qoftë këtu, qoftë në Berlin. Në 30 vjetorin e forumit të gruas, në partinë që Mustafa drejton, lavdet për to ishin të pashmangshme. Jo vetëm që Kosova ka grua kryetaren e kuvendit, po ka LDK-ja kryetaren e kuvendit. Aktivistët e LDK-s gjatë ditës vendosën buqeta lulesh te memoriali heroinat, i cili kushtohet viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit. Këto thanë se aktiviteti i grave politikane gjatë këtyre 30 viteve i ka paraprirë proceseve shtetëndërtuese.